years way par pragati to pratelan sawab idite na jiki mitek Allah jal shan. So the Prophet sallallahu alaihi wasallam kunni personi prayush apni sadqa Allah jal shan. Prophet alaihi salam kadan sham boli jus mahur mas ta Allah ate rit na doran ti kama yaliqu bi jalal shanihi sich ashweta Allahumma durwar ne nuk majin amdad sa astu sich rit prayush ni neri klushi elopas ada nididai bet dem mendonin elefanti kulindeta shivogal nidit bet elefant mesan ashi madi sot Allahu rit na doran ti ate hurmas ada diten ajukimit aj bet simali uhud ni hurma cheka harjuwarti parit Allahu jalle shan niveli sincerite ti ikhlasi sipasati Allahu ka pertishtu arate ed Allahu do sot o robim shko edhe merre ky esh problemi jot ai do sot ya Allah un bu kisha aj pasurje na dunia che kisha per ta harjuar mastalu me mua Allahu sot un jam rah un jam Allahu madhuror un jam kris jot un nuktale nuk besha ka Ashiati, dita filani na dunia kur ishte tina vashtarsi mati madh, ti vet kishte nivoj për këtë gja, prap ti për hirtim ke harxhuar atë. Edhe ti ke dorzuar, ke besuar në dorën tim, unë e kam rritur atë, edhe sot është arritur deri në aqaj. Ai është problemi jot mere. Pënda vlezër, Allahu Gjellëshanu ka përgatitur në Gjennetul Firdos, gjera që nuk ka par mendja, nuk ka menduar mendja tonë, nuk ka pasit tonë, edhe nuk ka dëgjuar veshët tona. Për atë gjennet, sot Allahu madhuron, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, wa jannatin arduha as-samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin. Nëzitoni, vraponi, sot Allahu gjalleshanu, për mashira, për fali Allahu gjalleshanu, dhe për gjenneti Allahu, që gjersia saj, ashtë si qieli dhe toka. Qieli dhe toka, Allahu në këdhen shembul, se shikimi janë ashtë shikon. Aq kuptojmë dot ne. Ne nuk kuptojmë dot gjerësia më e madhi ka qierë dhe toka, pse aq kemi parë. Po pa dushim, gjenneti është më i madhi, thot profeti sallallahu aleyhi vesallam. Gjenneti më i vogël, që jepe gjennetliju më e fundit, është si 10 fishe këtë saj komplet universit ku jemi duke jetuar. Që ne luftojmë me vlajën e prishemi, për qëfar? Për një plëm toka. Ose për një gjusë më dëllumë tuka, nuk flasim gjithë ditë. Me kam shiu, ka hi, ti ke hiu në kofinim, unë kam hiu, për qëfar? Për një plëmë tuka, edhe prishim për gjithë jetën. Allahu Gjeleshanu është duke thënë, unë do t'jap një gjennet, aq i madhë që minimal gjennet për gjennet li fundit është, dhitë fishë këtë dunia e vlezër. Ato e në gjitha mirësi që Allahu Gjeleshanu ka përgatitur, mirësia më i madhi që është atia në